Kam thonë se jena me një grup, ju kena bashkangji sot, do në përparimi, janë do djemë që të povinë e na do i vesim, do i nalmi këto, edhe do i pysmi për arsye se qysh është përshëndetje, policia, përshëndetje, qysh jeni djema? Jo jeni ai grupi që neve na keni pranu sot, më kam pjesë juja. Faleminderit shumë. Desha mja bani pyetje shumë konkrete. Sa jeni të kënaqur me këto shtigjet e këtyre motorave, sepse po duket që është një vend jashtëzakonisht i mrekullueshëm. Është një adrenalinë e mirë, po është një aventurë për me po pamjen në qytetit. A vini çdo vit, çdo herë? Vi çdo weekend, me sipas mundësive, çdo weekend vi. Ok, dhe me thonë, a jeni të kënaqur me çmimet që ja ofron kjo rent? Çmimet janë shumë të mira, janë të volishme. Dhe me thonë, janë të kapshme për gjithë në qytetarëve? Janë të kapshme, janë çmimet e mira shumë. Ok, faleminderit, hecni se për mani tjetër. Përshëndetje. Mirë shumë, jo që sheni të galiu. Veç heke këta, veç gjamin, jo këta, s'prish pun. Qysh janë kushtet për një ditë me ardhe dhe një kushtu këtenve motorat? Është një adrenalina pa përshkushme, është diska që javlen. Javlen? Po, diska që javlen pa tjetër. është një pomi e mrekullueshme. Qka ju kështë thonë gjitha të vetrive dhe trejave që dojnë me jek adrenalinën dhe me pa taman prizrenin që shdojt për këti kondi? Lëtvin, lëtë aprovojnë që është diska që javlen. Javlen? Diska që nuk i bjen pishpon. So herë një aftë vjen këto? Ose nuk... Ne gotë jemi gjdo vikend këtu. Gjdo vikend? Po, jemi dashurun me këtë pomje. Jeni dashuru? Me këtë pomje, është diska që javlen. Për neve ka ka dashuru? Sa kesh të thonë që që ki Instagramin më ta gjedinu? Faleminderit që ishe pjesë jona. Kalofshi shumë as mirë ti. Hajde i të reti i vërteti. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh jeni të kalu sot? Shumë mirë. Unë e tham edhe një herë masi je i personi fundit, unë e tham faleminderit që na keni pranu, sot mu kam pjesë juja bashkë me juve, sepse ju rezervohi çdo vikend kështu me ardhë. Po faleminderit juve, po ne i kalojmë çdo vikend këtu, që ju me adrenalinë, është shumë mirë. Ojri i pasër. Qa të gdeshta me dalë, sa ka njerës që janë të interesun për me ardhë kështu gjitho vikend? Kërkesa është shumë e madhe. A po keni pirë të rendat apo i rezervoni një afër fare? Jo, janë të rezervume, gjithmonë. Në me thonë, kur të thyrë një telefon për juve, gjithherë ka një diçka? Ka një diçka, gjithmonë është rezervime, dhëtë me bon rezervime për me pas. Qëfar mesaj ju kështë dhanë gjithë trejave dhe trive që dojnë me ardhe dhe me patë vërtet për izdrenin ma ndryshe? Është një adrenaline vërtet. Unë vim Prizren shpesh, po kur t'vi, kur njetë nuk e kam pa, edhe kalon, pi kalos Prizrenin po me pa një kosisht, edhe qytetin edhe kalon, asë njerë së më ka ndodhë. Jullo, që le t'vin, le t'a shohin vetë. Do me thonë, le t'a shohin vetë. A i qka për naban ti që t'ashti diqka, përvish pluhon mës naban, edhe epi që shohmi juve t'u të retë njësi, edhe t'ju shohmi se që farë po bani jo, sepse na do t'vina mas juve. Hajta këshirme. Shohim rrugës. Faleminderit shumë, hajde. Hajde, a shkum, a përna mera jo? Hajde. Okej. Okay.